për informacion në më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Dal nga jeta Hueida El Sayed vuante prej një viti nga një sëmundje rënd. Hueida El Sayed është ndar nga jeta në moshën 46 vjeçare, pasi vuante nga një sëmundje rënd, betejë të cilën nuk e ka fituar, duke mbyllur syt për gjithmonë. Artistja e njohur shqiptare Hueida El Sayed sot ka dhënë frymën e fundit. Ajo është ndar nga jeta në moshën 46 vjeçare, pasi vuante prej më shumë se një viti nga një sëmundje e rënd, betejë të cilën nuk e ka fituar dot, duke mbyllur syt për gjithmonë. Artistja e cila jetonte në Luksemburg ishte në luftë për një viti me sëmundjen e tumorit, i cili e kishte prekur në pjesën e gjirit. Për informacion në më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.